Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi me minutazhin e radhës së bashku me ju këtë herë për të ndaluar tek çifti Sara dhe Bardhi. Ditën e djeshme unë erdha me një deklaratë dhe me qëndrimin tim për të sqaruar në mënyrë të detajuar reagimin e Sarës që Sara bëri ditë më parë në Instagramin e saj. Sara kishte përzgjedhur që të shkruaj një status që dëshironte që të jetë e qetë në jetën e saj dhe të largohet pak nga përditshmëria. Menjëherë portalet, mediat roze morën sikur Sara dhe Bardhi kanë një krisje të madhe në marrëdhënien e tyre, ka një krisje të madhe në dashurinë e tyre dhe çifti ka mbyllur gjithçka. Do të thënë marrëdhënia e tyre nuk ekziston më. Filluan fansat të shqetësohen shumë duke pyetur se si është gjendja e Sarës, si është gjendja e Bardhit, por ditën e djeshme në mënyrë pak më të detajuar unë mundova ta shpjegoj këtë që Sara e ka thënë pikërisht sot në postimin e saj. Sara thot që unë nuk e kam problemin me familjen time, atë siç unë e thash dje, por thjesht dua të rilarg fansave, dua të rilarg Instagramit, sepse jeta e të qenurit fytyrë publike më rëndon shumë dhe ka njerëz që duan qetësinë për një periudhë të caktuar. Sara shkruan kështu: Guys, nuk reflektova ndarje në storin tim të fundit. Për mua, familja jonë është gjëja më e shenjtë në këtë botë. Nuk do guxoja kur të lija aludime të tilla për vëmendje as edhe një ditë më shumë. Nuk kam nevojë as dëshirë për të tillë simpati apo për 2 minuta famë boshe. Pushimin nga rrjetet e lajmërova për shkak të ngarkesës së madhe të punëve të shumë fisha gjatë ditës. Overthink edhe një përputhje postpartum depresioni. Do me thënë Sara është tashmë në depresioni normalisht pas lindjes, zakonisht femrat e kalojnë këtë pjesën dhe ka femra që depresionin e kanë pak më të gjatë dhe nuk i kupton dot. Një depresion të lehtë të cilin kam dëshirë ta kaloj vetëm me familjen time, thot Sara. Sfidat e reja e të njohurit veten pas lindjes si individ janë të vështira, duke nisur që nga simptomat fizike deri tek ato emocionale. Çdo kush nga ne, figurë publike apo jo, ka të drejtë të tërhiqet kur të doj në momente të tilla kalimtare. Gjithçka kalon, nëse je në periudhë të tillë, jepi vetes forcë sepse s'ka asgjë që vullneti e mposht. Ka thënë Sara Gjordeni, por njëkohësisht në Instagramin e tij, do të thënë Sara këtë fotografi e ka nxjerrë shoqëruar me një fotografi familjare, por edhe Bardhi ka postuar një fotografi familjare me Sara Gjordenin, do me thënë që të dy duke dalur në foto, nuk e di sa do mund ta shikoni këtë fotografi, ja ku është, edhe kanë vënë në syrin e keq, syrin marrjen sy, do me thënë, që mos na merrni sy, ne jemi shumë mirë, jemi shumë të lumtur dhe çifti vazhdon të jetë shumë i kënaqur. Do me thënë tek Sara është ky fenomeni që unë e thash ditën e djeshme. Sara është tepër e ngarkuar emocionalisht, është tepër e ngarkuar psikologjikisht, është tepër e ngarkuar në natyrën e saj dhe dëshiron pak qetësi, dëshiron pak pozitivitet dhe dëshiron pak dashuri të kalojë me Bardhin dhe me Nean e tyre të bukur.